Jemi rikthyer sërish drejt për së drejti në studion ABC Live. Jemi në këtë pjesë të tretë dhe të fundit. Në fokus do të kemi zhvillimet politike dhe më konkretisht çfarë po ndodh në Partinë Demokratike. Në këtë moment në lidhje të drejtë për drejt me Skype do të kemi deputetin nga Komisioni i Rithemelimit, zotin Luan Baçi. Zoti Baçi, ju përshëndes nga studio ABC Live. Gjithashtu dhe unë ju përshëndes dhe ju falenderoj për ftesën. Kënaqësia është e jona. Ndërkohë po e nisim fillimisht me ato të paktën nga dhënat që kemi, se si mund t'i lexojmë, se çfarë po ndodh mes dy kampeve, nëse mund ta quajmë kështu, të Partisë Demokratike. Kemi nga njëra anë vendimin e gjykatës dhe duket sikur Komisioni i Rithemelimit tashmë e ka marrë selinë e Partisë Demokratike, nisur nga mbledhjet ku po zhvillohen fakti që pjesa tjetër, kryetari i komanduar zoti Ali Beja i kreu dhe njëkohësisht kreu i grupit parlamentar zhvillohen mbledhjet e grupit në ambientet e kryesisë kuvendit. Në një moment që artikulohet për një bashkim mes palëve, kemi këto ndasi, të paktën fizikisht. Si pritet të ndodhë ky bashkim i demokratëve? E drejt, në fakt, konstatimi që bëni ju, ka disa problematika që më shumë janë si rezultati ati boshllëku dhe asaj vakance që ka qenë në këtë periudhë dhe një fillim i normalizimit të grupit parlamentar. Të kujtojmë këtu se ka kohë, ka muaj që kemi pasur probleme tona të brendshme dhe pas mbledhjes që u bë për grupin parlamentar tek selia e PD-s pati një farë dakordësie në përqindje më të lartë gjithë problematikave dhe do të vazhdojë po kështu në normalizim të situatës. Sa për takimet që janë bërë në kryesinë e kuvendit, duke besuar se janë bërë takimet të grupit parlamentar, por janë bërë takime me disa deputetë që janë për probleme të ndryshme. Jo, mos ka nga pritja e zotit Haradinaj, vetëm para pak ditësh. Në fakt, ndoshta duhet kishte një farë gjithë përfshirje të grupit parlamentar aty, por si që kemi vëre, kemi parë që jo palët, se tu s'ka më palët e Partia Demokratike, në fakt unë e kanë thënë shpesherë, nuk ka pasur asnjëherë palët e Partia Demokratike, ka qenë një zhvillim i brëndshëm, ka qenë një përplasje do të quaja dhe kjo ka qenë bidis një individi, deputetit Basha që mbante postin e kryetarit pas 11 vjetorit që ishte shkarkuar dhe pjesës tjetër të antarësisë dhe të strukturave drejtuese të Partisë Demokratike. Vazhdimësia që bëhet prej 2-3 deputetësh apo 4 deputet apo edhe 5 deputet pak rëndësi ka që vazhdon duke mos kërkuar normalizimin e jetës parlamentare dhe të gjithë Partisë Demokratike, më vjen keq që e konstatojmë të gjithë këtë, edhe unë e konstatoj dhe nuk mund të afshejmë, por gjithmonë shpresojmë që ditë pas dite do të kaloj, do të normalizohet situata, do të kuptojnë se çdo lloj veprimi që bëhet për ego personale apo për interesa të tjera të ngushta është në dëm të Partisë Demokratike dhe një ditë do të marrë fund se s'bën, por do të marrë fund me kosto për këta individ që vazhdojnë me këmbgulje, me kokëforci, nuk e shikojnë realitetin në sy, por janë jashtë realitetit politik dhe zhvillimeve të brendshme që ka Partia Demokratike. Po ju thoni 4-5 deputet që referoni në formë të tillë që mund të mendojnë ndryshe apo mund të kenë qasje ndryshe brenda PD-s dhe nuk shihni sikur ka dy palë. Por jemi në një moment që ambasadori amerikan Yuri Kim ka zhvilluar takim zyrtar me kreun e grupit parlamentar zotin Enkelid Alibeaj duke e njohur atë si kryetarin e komanduar të Partisë Demokratike. Më vjen keq me gjithë respektin që kam për gjithë ambasadorët e akredituar në vendin tonë, aq më tepër për ambasadorën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës si partnerja ynë strategjik, por opozitën nuk mund ta përcaktoj asnjë ambasador, kushdo qoftë ai, as kryetari i majorancës Rama dhe askush tjetër. Drejtimin e Partisë Demokratike, kreun e Partisë Demokratike, leadershipin e Partisë Demokratike e zgjedhin antarët e Partisë Demokratike dhe vetëm ata, askush tjetër. Dhe drejtimi Partisë Demokratike, në drejtimin Partisë Demokratike ka vetëm një organ. Është Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike i dal nga kuvendi 11 vjetorit. Një kuvend historik i thirur nga antarësia me një transparencë të plot dhe me gjithë zvarritjen që ju bë anatemimin, problemet që ngritën artificialisht për mos njohjen e këtij kuvendi, gjykata u detyrua që të njifte të gjitha vendimet e kuvendit të 11 vjetorit dhe të rikthente demokratëve selinë. Vendimi i cili është ankimuar nga pala tjetër. E mos të hyjmë në
probleme teknike, për arsye se e ndjes që po marë si shemull, po dhe juve po të mirënit një iniciativë dhe të venit të ankoheni, të ankimoni këtë vendim, nuk besoj se do të marë parasysh në gjykat. Ajo mbetet për të parë se cila do t'jen hapa që do nërmari drejtësia pastaj, në lidhje me këto vendime, kështu që... Jetë gjithë doja të thoshja, personat që kanë bërë ankimi nuk kanë asin tagër që të vendet të bëjnë një ankim në emër Partisë Demokratike. Po palët thonë që kanë kërkuar në këtë çështje që t'jen si pale interesuar dhe nuk janë thirrur. Ajo është punë e tyre se kanë kërkuar të jenë të interesuar dhe nuk janë thirrur. E rëndësishme është që ata nuk janë palë, atje nuk ka tret dhe ai vendim është i paankimueshëm. Por sidoqoftë, nuk ua ka heqë njëri të drejtën që të ankohen, qoftë për gjyqtarin, qoftë për vendimin, qoftë për çdo lloj veprimi tjetër. Të gjitha këto veprime janë veprime të ligjshme dhe të dukshme, të faktuara dhe të argumentuara si vendime të drejta. Edhe sot që flasim, ne jemi përsëri në gjendje që ata delegatë që kanë qenë në kuvendin e 11-torit, thirrin mbledhin prapë dhe të vemi prap aty dhe të jenë prap dëshmimtar të shikojnë prap dhe ato vendime të rimeren prap. I them këto për arsye të vërtetësisë të atij kuvendi historik. Dhe ç'është më tepër e tregon edhe vijushmëria e këtij procesi që pas datës 11-tor u vazhdon procesi zgjedhor, një proces shumë i rregullt, transparent, me gjithë përfshirje do ta quaja dhe nuk mund të quhet jo me gjithë përfshirje se mungojnë disa drejtues seksionesh apo grup seksionesh, gjë që kjo ka ndodhur historikisht në zgjedhjet e Partisë Demokratike dhe historikisht në zgjedhjet e çdo subjekti politik. Po nuk flasim vetëm për këto nivele, për pjesën e seksioneve etj etj. Flasim për deputet të grupit parlamentar, të cilët nuk jeni të unifikuar si Parti Demokratik, do të thonë janë kundër jush në qasje, në reagime dhe gjithçka tjetër. Mendoj se nuk janë kundër, se sa mendojnë ndryshe dhe këtu është një pakic tashmë. Të kujtojmë që një grup i mirë deputetësh ishin që në fillim në mbështetje të zhvillimeve të brendshme të Partisë Demokratike, të asaj lëvizje që mori emrin Foltoria dhe kemi pastaj një zhvillim tjetër të një grupi akoma më të madh të Partisë Demokratike të deputetëve që insistuan fort pas datës 6 mars, kur panë realitetin se si ishte e vërteta dhe u bindën, kur ishin të gjithë nën kërkesën e vazhdueshme të antarësisë dhe mbështetësve të tyre për të mbajtur një qëndrimin e duhur pro-antarësisë Partisë Demokratike, i kërkuan me insistim largimin e Bashës, dhe Basha u largua duke zbatuar vendimet e kuvendit 11-torit dhe jo duke dhënë dorëheqje, për arsye se nuk kishte çfarë të jepte dorëheqje kur s'kishte gjë në dorë, po ishte i shkarkuar. Pra dhe kjo pjesë e madhe e deputetëve që edhe tashmë vazhdojnë të jenë kontributor në zhvillimet e brendshme të Partisë Demokratike dhe thash pak më parë, atje flitet për 4-5 deputet që kanë pozicione drejtuese në thonjza do të quaja, vazhdojnë të quajnë si pozicione të tyre dhe të bëjnë kashillëk demokratëve se nuk u bëjnë kashillëk disa deputetëve apo Zotit Berisha apo dikujt tjetër. Tani, vendimeve të kuvend 11-torit që janë vendime të marra në shumicë dërmuese nga demokratët. E kuptoj. Po që pas vendimit të gjykatës së shkallës së parë në lidhje me regjistrimin e ndryshimeve në statut dala nga kuvendi i 11-torit, duke se ka nisur puna intensive dhe shumë aktive komisioni të rithemelimit, jo vetëm në selinë e PD, po në lidhje me reagime, deklarata dhe gjithçka tjetër, sidomos nga flas për në zgjedhjet në bazë struktura degët e PD-s dhe gjithçka tjetër që pritet të përfundoj me kuvendin e 30 prillit. Konkretisht me ju, në degën Fier, ju zëvëncua nga Zoti Kaplanaj, si pritet të ndodhë bashkimi aty nga Fieri? Shuo, absolutisht më se vërtet ajo i thatë juve, pas daljes dhe të vendimit të gjykatës, zbardhjes e vendimit, formalisht, pra se ne këshim vazhduar punë dhe ishim të sigur që Partia Demokratike ishte në rrugën e dur, është intensifikuar mëtej procesi i zgjedhjeve në seksione, grup seksione, për kryetarin e degës, për kryesin dhe delegat të kuvëndi që duhet të jenë në 30 prill. Konkretisht, më jepet rasti që për qarkun e Fierit që unë e drejtoj procesi zgjedhor në gjithë qarkun e Fierit, jemi në zhvillime të përditshme. Mund ju bëjmë dije se në datën 9 prill, ditën e shtunë, ka zgjedhjet në Mallakastër për kryetarin e degës me një antar, një vot. Dhe janë bërë të gjitha përgatitjet, janë bërë njoftimet, gjej rastin në përmjet televizionit tuaj të nderuar të bëj përsëri njoftim që në datën 9 në Mallakastër bën zgjedhjet për kryetarin e degës dhe janë të ftuar gjithë antarët e Partisë Demokratike Dega Mallakastër për të votuar pa përjashtim dhe për të shprehur preferencën e tyre. Në datën 10 prill janë zgjedhjet në degën e Fierit
për zgjedhjen e kryetarit të degës. Për sërire këtu janë tëftuar të gjithë antarët e Partisë Demokratike Dega Fir për të votuar. Në datën 14 prill, ditë në hëjte, janë zgjedhjet në Roskovec, degën e Partisë Demokratike Roskovec, gjithashtu dhe aty tëftuar antarët e Partisë Demokratike Dega Roskovec. Në datën 16 prill, janë zgjedhjet në degën e Partisë Demokratike në Lushnje, po e njëta situatë, është papërcaktuar akoma dega e Divjakës për datën e zgjedhjeve, ndërsa dega e Patosit e ka në datën 17 prill, edhe kjo me të njëjtat kushte. Pra do të thoja që bashkimi bëhet nëpërmjet votës. Dhe gjithë anëtarët e Partisë Demokratike janë të ftuar për të votuar për zgjedhjen e kryetarëve të degëve në çdo degë përkatëse. Absolutisht jam i sigurt nga të gjitha kontaktet që kemi, analizat që kemi bërë, debatet dhe diskutimet, pjesëmarrja do të jetë e mrekullueshme do ta quaja dhe vërtet mbreslënëse. Mendoj se duhet të themi që absolutisht ka akoma dhe antarët Partisë Demokratike apo disa drejtues strukturash që janë skeptik dhe akoma se kanë kaluar dot vështirësinë e të qenurit në minorancë dhe si rezultat i këtyre zhvillimeve. Duhet të kuptojmë një gjë, për herë të parë Partia Demokratike e Shqipërisë ka kaluar një situatë teje të pazakont. As 97 ju thoni ka kaluar, por unë kam përshtypjen se kjo situatë vijon të jetë në një ngërç. Kur them ka kaluar në një proces të till, te jetë pazakont. Absolutisht që ka probleme, absolutisht që akoma ka problematika, ka shqetësime që duan spjegime, duan sqarime, duan afrime me njëri tjetrin. Kjo ndodh dhe do kohën e duhur. Absolutisht në çdo herë, edhe kur kemi qenë në situata krejt të zakonta, dhe unë kam qenë dëshmitari i shumë zgjedhjeve në kuvendet e Partisë Demokratike, për arsye jam zgjedhur vetë 2 herë si kryetari degës, por kam qenë pjesëmarrës në gjitha zgjedhjet e më parshme për zgjedhjet që kanë qenë, gjithmonë kanë qenë këto probleme dhe këto situata. Edhe kur ka qenë situata më se normale, kemi pasur shumë antar Partisë Demokratike, drejtu strukturash që të mërzitur për shkak të kandidaturave të pamiratuara apo të atyre që mendonin se ishin bërë pa drejtësi në zgjedhjet e tyre si delegat apo jo, që nuk mirnin pjesë në zgjedhjet e kryetarit apo në zgjedhjet e kryesisë apo në zgjedhjet e delegatëve. Por procesi nuk ndalon asnjëherë. Pra ne nuk pretendojmë që 100% e strukturave duhet të jenë në unison të mendojnë një lloj, të veprojnë një lloj. Jo, e kuptoj, por këtu ka një tjetër problem, edhe në qasjen lidhje me marrëdhëniet me ndërkombëtarët, më saktë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në një kohë që përfaqësues të Shteteve të Bashkuara njohin zotin Ali Beri si kryetar të komanduar dhe jo komisionin e rithemelimit apo zotin Berisha, i cili më herë dhe e kanë cilësuar që nuk mund të jetë në krye të partisë, nuk do të njohin dhe nuk mund të ketë bashkëpunim me një person të shpallur në ngrata. Ju e shihni si penges shpallin në ngrata të zotit Berisha në lidhje me marrëdhënie me ndërkombëtarët, nëse pas zgjedhjeve do të jetë në krye të Partisë Demokratike? Absolutisht jo, nuk e shikoj si penges. Partnerët tanë ndërkombëtar kontaktet nuk i vendosin me individet, kushdo qofshin ata, po i vendosin me subjektin politik. Dhe kontakti dhe marrëdhënia që do të kenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo shtetet e tjera evropiane e kanë me Partinë Demokratike, nuk e kanë me Sali Berishën. Sali Berisha është pjesë e Partisë Demokratike, është një nga njerëzit më me reputacion tek Partia Demokratike, është lider historik i Partisë Demokratike, nuk i ka heqë askush të drejtën që të votohet dhe të përballet me votën e demokratëve. Madje këtu do të shtoja që kushdo tjetër është i lutur dhe i ftuar të jetë në garë dhe është i privilegjuar derisa është i ftuar të jetë pjesë e kësaj gare edhe zoti Basha, nëse do të kemi një rikthim të tij për të qenë pjesë e garës. Absolutisht po, absolutisht po, pa asnjë lloj pengese dhe pa asnjë lloj paragjykimi. Për herë të parë, zoti Basha do futet në garë i barabart me të gjithë të tjerët, me zotin Berisha apo kushdo tjetër që do të kandidojë. Dhe aty do të duket dhe mbështetja që ka gjithë secili. Madje unë do të shtoja, dhe këtë e them sinqerisht, pse ngurojnë për të futur në garë kur kemi një garë që i pabarabarti do të jetë vetë zoti Berisha, për arsye se është i anatemuar nga shpallja non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe një kandidat i tillë që ka një problematik të tillë me partnerin ton strategjik, mendoj se duhet të ndikoj tek vota për ta marrë një tjetër kandidat, siç është zoti Basha që ndoshta përkrahet dhe mbështetet nga... Po, po, kur thoni që pas një lloj paragjykimi, zoti Basha mund të bëhet pjesë e garës, ju rikujtoj që më herët, përpara se edhe të jepte dorëheqjen, zoti Basha është akuzuar për vjedhje zgjedhje, shitje kauzash, marrveshje me Ramën dhe gjithçka tjetër. Absolutisht po, këto nuk e pengojnë... Po si shbëhen këto akuza ndaj zotit Basha dhe i premtohet në sensi që mund të ketë një garë të tillë dhe mund të marrë pjesë gjithkush?
akuzat nuk zhbëhen, akuzat nuk zbehen, akuzat janë akuza, janë bërë mbi bazën e disa fakteve, po nuk janë akuza që dënohet një deputet, apo një drejtus, apo një konkurent që do të hyjë në garë. To janë pjesë e jetës vetë politike që ndikojnë pozitivisht apo negativisht. Të drejtën, për të kandiduar nuk ja heq do të kërkush edhe Zotit Basha, ashtu si shtemi dhe për Zotin Berisha, që ka një problematik të tillë me Shtetet e Bashkuarat Amerikës, që shumë kush e nxjerr si shkak pengese dhe thot që nuk duhet të kandidoj, por është mendimi gjithë secili të shprej mendimin e vet, ndërsa është në dorën e Zotit Berisha për të marrë një risk të tillë për sipër, që është shumë domethënës ndoshta dhe ndikus tek antarësia e partitë demokratike që ai mos të marrë votat e duhura, por ja që po sfidon, ja që po futet në garë dhe aty do të merret dhe vërteta dhe do të jepet vlerësimi për çdo njërin kandidat. Pra, e thën më ndryshe, Zoti Berisha ka problemet e veta që i zgjidh personalisht dhe nuk janë të lidhura me Partinë Demokratike. Partia Demokratike, antarësia, do të gjykojë me votë. Do Zotin Berisha ta drejtoj, do Zotin Basha, apo ndonjë zotëri tjetër të nderuar dhe të respektuar që do të futet në garë për kryetarin e Partisë Demokratike të Shqipërisë. E kuptoj. Zoti Baçi, faleminderit që ishit me mua në këtë bisedë në ABC Live. Faleminderit për këtë ndërhyrje dhe uroj punë sa më të mbarë. Faleminderit juve. Shkëputemi për një hapësirë publicitare dashurmiq dhe vetëm pas pak do të kemi në studio pedagogun dhe analistin Eritan Alibali.